Mirë si kam thënë, nxjerr. Ti ku po Nxjerr. O ta shi kurvën unë ty, nuk jam se ti me belën prostitut që e man me zërt. Unë ty ta shi kurvën o ka. Mbylle Jem mësu me gojën, Alex mbylle Vishën gojën, e me mbylle profesorin që i blen me lek, unë ty ta shi kurvën o ka. Nxjerr pra, nuk ki asi gjë i kurv mashkull. O peder internet, o i kurv se ty të rraf me karta ta morën pistoletën, ha? Hajde shikoj pistoletën tjetër se do shikosh. Shkjo kryshe më vrafta çuna, ku fom kena për të shku më shit mabe. Po herë ka policia më dorë këtë 900. Ha, intrig muti, hajde nxjerrë, i bisedë që të kam kërku në ty pare në herë, hajde nxjerrë i bisedë, oj kurv mashkull, që të kam bo në herë, hajde nxjerrë i bisedë që kam shkrujtu në njoni dile vret këte, ose bani keshte, hajde nxjerrë një bisedë, oj kurv byth shirë Serbie, që të kam përndjekun ty, hajde nxjerrë i bisedë ke kloni, ke njëri tjetër, që i kam thënë unë ka shku këtu, bani semit te, bani ate, edhe ke Alban Nikolli që ta ka bo pritën, o ta shifsha grun, kur treni atëherë se është arrestu Mojsia, unë si isha arrestu, mu mla policia me dalo të shifsha grun treni Albani, edhe i kam thënë jo s'ke punë me semin, unë ta fus karin, jam nga Mirdita, o motër shqir, nuk te vi mas shpenë unë, o Arab, i Arabi Saudite ta shifsha grun, o peder mikrofoni, o legen, o djalë shkërdha ty të vraft, Allahu Ramazani, byth shqir Arabie, o byth shqir Arabie, ko e ke pistoletën, spion pederast. Unë s'kam nevojë pistolet tani kam karin me gjan. Te ke bo për lek, ke bo tatuazh semin, s'ma kari, po ty sem ta shi motrën. Ty ta shi motrën, ty sem. Ty ta shi motrën, do me marr peng shqiptar ti terrorist, mo rëp shqim Arabie të kërcënu shqiptar ti klish. A, ku je? Ku je? Hale pra, hale. Hm? A je burr? E di ku jam qifsha motrën. Shkrujte mesazh mua atje për 10 minuta, të vi unë ta natën ke lokalin brëndë, edhe ky nuk erdhi në nqimi, ta natën o çuna. Më shkrujti mesazh, bani video në atëherë jam të shku të kërku Mojsin, të shku të kërku Mojsin o çuna, edhe unë i shkrujta mesazh zbrit poshtë, nuk erdhi rëp shqiri, vetëm të kërcënu shqiptar ti kalu panikër, që ku më ka ardhë ky motër shqir nga mrapa pa i ba si gjarë. As i kam shkruj kuj dile vreta, as e preta, as bani kesh, as i gja, motër shkërdhemitër. Ua të shifsha familjen, ua të shifsha grunët, shifsha tezën, ua të shifsha fisin, të shifsha. Qa mu deshe ti me ardhë nga live, ua të shifsha motrën. Ua të shifsha motrën, o legen. O legen muti. Legen ger ger ta shi ger gerin byth, vari kars. Kur shkosh në burg o rëp shqir, ke për ta po ti, kloni, Mirush Burga, edhe planin që e ke pa ba me Sabin, po se kam harë me Sabin. E hara me det seks, pse ke rre, po të kanë marrë mirë, e të kanë marrë ata, kurse ty Bush Halili, ty do të bëj denoncim edhe ty nesër. Ka harrova me ta bë ty Bushi. Ti bash me atë tjetrin, edhe ti Bush Halili, se edhe ti kur vje. Të kam dhënë buk, kam dhënë lek e krejt gjanat, edhe ti kur vje. Edhe ai Semi tjetër, ai Sem Tolaj, se ka pa thënë do ta vras, ai isha në New York një javë, pse s'erdhe ti? A piç muti, unë ju rraf me kar ju shi kurvat, unë jam baba jujer. Unë jam baba, unë $1 më xhep kam po. E din gangsterat e vërtetë se sa i rrezikshëm është Mojsia, se s'rren kurva, kurva. Nuk rren Mojsia, as nuk shitet, as nuk blehet, as nuk rren, edhe nuk është feminist. O ta shifsha motrën, o Semi Dubajt, o kurv, Arabie. I shkru shert parubit, klonit, çunave, sa lek do gjycën e leve se kujton që ma kari, mu për $20,000, tuja do të shifsha grun. Ka që çuna. Ka që çuna. Qa me ba, çuna na ka ra për hallër. Na ka ra për hallër e fshimi. Ta shifte El Parubi motrën o Semi Dubajt, ta shifsha unë Nikolin Doda, edhe krejt çunat e malsorët e New Yorkut i shifshin rëp që i ke mrena. Ma keq se musliman, thot ai, ai s'është musliman o shoku. Me qenë musliman, nuk i bën çdo gjana ditën e Bajramit o shoku. Ore këto që ma kanë bërë këto, këto u myll gjyqi sot si i thirrën telefon nuk u përgjigjen në çuna dhe it's over. A kupton se e din që kanë rrejë ato, edhe ata në punë vet i kanë fal me gjithë zemër, janë nga Kosova, nuk du mu marr. Po ky motër shiri që do më këtë punë. Ky ma ka bë edhe përpara, edhe mesazhet, edhe kërcënon, edhe vret, e basi gangster. Pa dhe vret pra të shifsha motrën, rrenë smuti. Rrenë si interneti të hap live të shifsha grun, ta shifsha grun legen. Po ti s'ke gru me thanë, s'ke ku me të shi gru, veç me të shi belën, dashnurin e. e, e Spanjës, Spanja në burg i shkreti, Spanja në burg o çuna, ky i shit dashnorjen Spanjës. Pavarësisht se Bela ka shku mi marr lekët atje, ka qenë telefon me mu, me Mirushën edhe me çun tjetër. Them të shku mi marr 25.000 dollar m'ja fut me shit Spanjën nga burgu, se kur dali Spanja nga burgu, ka me ta shi motrën ose emi do bëjë, nga Kuksi ai, jo nga këta që lypin lule, o pjedh mashkull. O pjedh interneti, ha rëp shqirë muti. A ku ke me shku ti në Çergraske, ke me shku kanë me ti shi motrat në gojrë. Ha rëp shi muti. Rëp shim interneti. Tu bë presion ti presion morri. Ku e ke patllakën? Ç'du patllakën? Tani kam karucin, ty traf me karuc, shi motrën. Kryshja Krishtin vraft, mos shof zoti me dal njëherë. Rëp shim, 7 ditë në New York të të pret, kërkon. Shkon në Chicago kërkon, shkon në Florida kërkon, shkon Clean Water kërkon. Ha, motër shqiri interneti. Ua të shif shah grun. Ky më gatroj edhe me Mirush Burgun, ky më gatroj me Tatan, ky e në në shqimër, krejt Shqipnin e ka gatru. Ti ja shifsha familjen, ja shifsha. Pse shkon me nxjerr Aronin, o të shifsha grun, ha? Po i tremesh Rasimit mos me të fut emrin në polici, po ta kanë fut në Amerikë tani. Se kanë me dalë ca çeshtjet më të mëdhoja që e di ti ku i ke çeshtjet. Oj kurvë internet, oj kurvë, Arabie. Të shifsha grun. Shifsha grun legen. Legen interneti. Rëp shiri. Presion meu. Presion meu në në. Presion meu. Presion meu kalamajve. Guqit. Tonëve jau ka bo në në shkërdhimi. Vetëm intriga qifsha familjen. Qifsha familjen të rren kalamajt shqiptar të bo grupe fushatash. Të bo intriga, kurva, mutit, kujton që ato fol me Arab të Arabisë Saudite, me Jusufin. Unë ta shi fisin në kërë. Unë them shi fisin ti pra bën lluf lluf. Po shko vrit pra qifsha motrën. Qifsha motrën. Vritë një ti edhe ta shofim pastaj ku shkoj. Vrita qifsha motrën. Vrete na njanin po ke bole, se ngelen të ta shikrit Shqipnia. Që i ke bo Rasimit të qifsha motrën, ta ka shi motrën 10 muj. Që i ke bo Guqit, ta ka shi motrën. Që i ke bo ati fajrit se ta ka shi motrën, i ke dhënë 15.000 dolar. Që i ke bo qifsha motrën baditi, ta ka shi motrën, i ke dhënë 23.000 dolar. Që i ke bo Radje Malësi se ta ka shi motrën, i ke ble makinën. Që i ke bo ati, qa ka emën shti klonit, Se ta ka shi fisin i ke ble dhe makinën o qifsha motrën. Po qa burri je, ti je burr pedër qifsha. Ë, ti je burr pedër kar. Ti je burr Klajtit. Imagjinoje me qa shok shkje Klajtit. O rrët kari. Po edhe mu ke desh me ble me lek, po unë të fos karin gojë o kar. S'kam nevojë për lekët e tuaja, mu një dollar më duhesh ti. Shesh bën 43 cent më bën mu ç'a më duhet me ty, i pirun. Ti erdhi Gucci me pirun më dorë më derë shtëpisë, o qifsha motrën mrena. E ba gangsterin këtu të bë si, si trim. O të qifsha grun. Çfarë trimi ti është pjellë nane? Ti rren shta kalamaj të të rren, janë të të shu viktim, shta motër shira të dhënë adresa falsa se akneja nej, edhe të bë gjana sa ne të të rren ty, Me të shit në pritë të qifsha motrën që janë të të kërku si zogu, kret mileti nga New Yorku, Chicago, Michigani, Miami janë të të kërku si zogu të qifsha motrën. Po të qifsha motrën. Legen, legen, legen shkërdhat. Legen shkërdhati pa bes, pa moral, pa identitet, dele flet ti për familje, për familje fol unë të qifsha motrën. Jo ti je i kurv. Ti rëp shqir se ke 28 vjet pa pa Sone ka me qitë zanin e grus tane, se ai ai të tërbon ty, kur thot, në gjë hiqju ati legeni se ka 28 vjet që s'ka pa kalamajt. I kishe thanë çunave se të kam sha vajzën 15 vjeçe, po ku e ke ma qifsha motrën? Ku e ke mor ti? Se s'del duguria qifsha grun. Fëmijët si ke pa 28 vjeç, vajza do jetë 29. E ke në Zvicër, ato ti rrit ai pri Maqedoni, o qifsha motrën. Po të njoh unë ty, moj kurv, ti nuk njeh Kozaku, këta që i blen 100 dollar. Se unë të njoh që çka ke hënë edhe tash 30 vjet o kurv muti. E rëp shim patetinash. Tu rre kalamajt e Shqipnisë, e të Kosovës, ja u qifsha pederat e nanës. Tu shit gjakun për 100 dollar. Fëmijët në Kosovë që una ka qenë shtëpia e fëmijëve në ka qenë Mamurras, kanë parë nga Kosova, i mershin organet, i sheshin Serbi edhe në përvene. Ka qenë gjithë shtëpia, janë kap 100 veta që kanë parë si sindikat nga Kosova, janë vra ca njerëz, do i kanë zhduk, ka qenë edhe Adnani, mrena në burg, e kanë majt 3 ditë, e di Adnani shumë mirë. Ë? E di. Gangster ti o që kë e qifsha motrën ose me kaprollin e Luginës. Kaprolli i Luginës i thot, ja qifsha varrin Adem Jasharit kaprolli i Luginës, ky shkon t'i gjujt gifta. Tu qifsha motrën, ta qifsha motrën. Ta qifsha motrën o serb. O qifsha motrën. E, kush është prej Kosove edhe e shef që të e do bëhet qinja mër motrën, shkërdhenja gjallët vdek kufomës. Ku fmit nga Kosova pa kama qifsha motrën. Popli nga Kosova pa buk ti ti gjuj ka 400 universa o qifsha motrën. Arabit për famë gabeleve të zeza për me marrë fama ne ka Arabia Saudite se pa të ngel me 120 vetë në live. O të shkërdhefsha fisin. O të qifsha fisin, o legen. Në Kosovë, Shqipni, janë fmit pa kam, pa duro, qifsha grun. A ke pa, a i ka gjyt Alex Vish në herë 350 universa? Kur, jo mu se mos ma kari për ta, se unë s'jam litar. Po se s'ka desh me shit Alexin vend parë, si i vjeni natë motër shirit. O t'ja qifsha grun. O motër shir Arabie. Ha? T'ju gjyt, këtyne që janë këta, nga Kazakistani, nga që janë që ta. Ku di gjatë, dhe që bëjnë mot në banja edhe zin bukën, ka 400 universa quna. Për me majt ata, se ata 1000 dolar marrë 7 vetë një familje. Edhe për me majt audiencë në nënshimit se pat ngel si kurv interneti, o të qifsha grun. O të qifsha grun. O legen. O legen interneti. Indonezia, bravo Indonezia. Ku di gjatë shoku, që ne vari kari në shoku. Rëp. Që ne e quna? I gjute ky, motër shiri, me përfam. O të qifsha grun, legen. Legen. Mba mu thot, jo a kam sha, po ti m'ke sha baben vdekur më ta qifsha vorrin e nanës mbyll ta qifsha. Po kam me ta shi ditë më kërk. Kam me ta shi ditë më. Kam me i hup gjaku nej kushreni, nej djalë tjeze, nej vllau, kam me dal na njani. Kam me të zanë kun, kam me t'i shi motrat. Kam me dal na njani më kërk. Kam me hum kontrolin na njani me t'i shi krejt varrezën në shtëpi mrena. O motër shqir interneti. Rëp shqir mor, rëp shqir. E do Shqipnia, kush e do këta këta e duan prostitutat e Shqipnisë të Kosovës. Janë një grup prostituta ashtu që kanë punu në strip club si puna Bellës prostitut. Ja merr karin gojë këtij rëp shqirit plak. Para mu nes atje në Dubai më ka qenë me mu në telefon me Mirush Burgën edhe ma qunin tjetër se s'du m'ja zanë emrin. Jam të shku mi marrë 25.000 dolar ka thanë Bela. Edhe të shesht, unë edhe të qkret quna të shesh me ta fotja. E Mirushi të shesht, a, a, a. E, ganga, lepër, Kanadaje.